Mirëmbrëma të gjithëve. I ftuar jemi parë sotëm është deputeti i zgjedhur i Partisë Socialiste, zoti Etjen Xhafaj. Zoti Xhafaj, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma dhe faleminderit juve për ftesën. Historia botërore që nga fillimi i shekullit të kaluar është përcaktuar nga dy rryma të marrëdhënieve ndërkombëtare, nga intervencionizmi ose izolacionizmi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Së fundit, on java e fundit, është dominuar skena globale nga turi që po zhvillon presidenti i zgjedhur pak muaj më parë, Joe Biden, i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që po zhvillon në Evropë, nisi në Britaninë e Madhe, ku zhvillua takimi i G7-s. Sot ishte samiti i vendeve, 30 vendeve anëtare të NATO-s, ndërkohë që takim shumë i rëndësishëm pritet ai në Gjenevë i të mërkurës në Gjenevë pra të Zvicrës me presidentin rus Putin. Dhe logoja e gjithë kësaja, do në politike të re, pas një politike izolacioniste të presidentit të kaluar Donald Trump, kjo e aktualit Biden, është Amerika është rikthyer në skenën globale dhe duke përcaktuar prioritete të reja dhe duke ritheksuar ato të vjetrat. Bisedën do ta përqendrojmë tek çfarë sjell kjo dhe impakti që ka në rajonin ton dhe në Shqipëri. Dhe pyetja e parë është, ju si e shikoni këtë tur të Bidenit ton? Çfarë ka ndryshuar nga ajo e presidentit në parshëm dhe çfarë impakti do ketë? Unë do thosha së pari që në fakt këto janë dy ekstremet, pra intervencionizmi dhe izolimi. Ajo që ka qenë gjithmonë, ka qenë politikë shumë në qendër, duke anuar hera por herë tjera, një krapo në tjetrin me presidentin e shkuar, pra me presidentin Trump, patëm këtë politikën e America First, ku pati një rifokusim të politikat e brëndshme, të cilat në fakt ishin dhe vazhdojnë të bëhen problematike për ta, por një farë mënyre u vëre një lloj tërheqjeje nga ajo që kishte qenë politika aktive amerikane dhe me ndërhyrje në konflikte dhe me konfliktet e lindjes afërt apo lindjes mesme, dhe gjithashtu edhe me, le të themi, atë që ishte hapja e madhe ekonomike. Ajo që por i shikohet është që kemi një rivlerësim tani më të objektivave afat gjatë politikës ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë rrjetit të aliatëve. Pra një politikë proaktive e cila ka zgjedhur disa zona fokus në botë, duke u përpjekur në një farë mënyre të hapë një faqe të re si në bashkëpunimin e mes vendeve, qoftë me multilateralizmin që pamë dhe tek takimet e G7-s, por edhe takimet me vendet anëtare të NATO-s, dhe një rifokusim tek këto aleanca, të cilat nëse do të kemi parë pak me kujdes vitet e mëparshme, presidenti Trump gati-gati ishte tërhequr nga ato. Ajo që po rivjen si risi tani më, sepse nuk ishte rasti për 4 vitet e shkuara, është që kemi një rritje të rolit të Amerikës. Në takimin e G7-s, çfarë u vendos dhe çfarë impakti pritet të ketë në rajonin tonë? Ajo që u diskutua në takimet e G7-s ishte që mbi të gjitha nuk mund të ketë më një, për vetë natyrën e ekonomisë globale dhe për vetë natyrën e marrëdhënieve ndërkombëtare, nuk mund të ketë më zhvillim me pole. Pra multilateralizmi duhet të funksionojë si një bosht i tërë ku nuk zhvillohen vetëm shumë vende dhe pastaj krijohet ky dizekuilibri i theksuar i këtij shekulli që është krijuar me vendet. Kjo sigurisht vjen kryesisht nga impakti që ka pasur teknologjia në këtë kontekst kushtetin, dhe vendimi për të vendet e G7-s për të dhuruar 1 miliard doza vaksine për vendet në zhvillim, 2.4 miliard që përsëri konsiderohet nga ekspertët që është shumë pak nga pritshmëritë, sepse për të pasur imunizim plot do duhen diku tek 8 miliard doza, por unë do thosha që më tepër kjo vërejt tek vendimi për të pasur një tatim bazë mbi të ardhurat i cili të jetë 15%. 15%. Çfarë efekti ka kjo? Kjo ka një efekt që do të kemi tek multinacionalet, të cilat don veprojnë edhe në Shqipëri, don këto. Së pari nuk ka një garë të madhe, kanë dhe në Shqipëri. E vërtet. Së pari nuk ka një garë të madhe mes vendeve të zhvilluara për të tërhequr biznes që nga tjetri. Së dyti jep mundësi të ketë më shumë të ardhura për buxhetet e shteteve, të cilat tani më nuk merren vetëm me probleme kombëtare, por merren edhe me ato që janë probleme ndërkombëtare. Një nga problemet më të mëdha ndërkombëtare është kemi problemi i ndotjes mjedisit dhe i gjithë efektit që kjo do të ketë eventualisht mbi ekonominë botërore, që nga ndotja e ujrave
tek ndotja e deteve, tek shkrija kunajave, pra tek të gjithë problematikat midisore, cilat nuk mund të atakohen më nga një vend I izoluar, por duhet kemi një qasje të përbashkët. Ishte bërën për para në kohën e presidentit Obama, presidentit Trump u tërhoq nga e që ishte marveshje e Parisit, tani kemi një rifokusim të gjitha vëndeve të mëdhaja bashkë, pra ekonomia më të zhvilluar në botë, te kjo agend temash. Por, përsa I përket rolit Amerikës, u këthyen rolin e liderit të kato që janë qështjet e këtimi I veçari. Qështjet e këtimi I veçari që nuk kanë të bëjnë vetëm me ato që është efekti që ne kemi pasur mbi natyrën, efekti që ne kemi pasur me ndërlidhjen, çka u pa edhe me pandeminë, por mbi të gjitha edhe efekti që ka e gjithë ekonomia botërore mbi zhvillimin e vendeve dhe kjo ka të bëjë drejt për drejt me lëvizjen e njerëzve. Dhe sigurisht është një temë shumë aktuale kur kemi përsëri një fluks masiv emigrantësh I cili është ndaluar për shkak të mbylljes së kufive prej pandemisë, por që po shohim që po ri shfaqet në mesdhe. Pra është një efekt zinxhir ku Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por I kthehen si lider për të vendosur një agjend zhvillimi, për të vendosur disa piketa strategjike të këtij zhvillimi, një nga cilat është edhe Ballkani Perëndimor dhe ne e pam edhe të takimi I kryeministrit Rama me sekretarin e Shtetit Blinken dhe besoj që do ta shikojmë dhe në vijim që kemi gjithmonë edhe më tepër një vëmendje në drejtim të zhvillimit ekonomik për të krijuar aleat të cilët janë të fortë dhe të janë të qëndrueshëm. Si në nivel demokracisë, ashtu edhe në nivel mirëqenies sociale. Si e gjykoni thirrjen që bëri në samitin e NATO-s, sot presidenti Biden, don për rrezikun rus dhe rrezikun kinez në... A ekziston mundësia e rikthimit të një lufte të ftohtë? Tani, lufta e ftohtë ishte me një tipologji shumë të veçantë. Kemi pasur shumë shpesh rikthimin e fenomeneve historik në politik, ku përmendet përsëri për shembull për shumë nga vendet e lindjes mesme, kryqëzatat apo ndodhi të tjera historike. Lufta e ftohtë ishte në një kohë të caktuar me një tipologji të caktuar. Ajo që kemi aktualisht është një ndërthurje shumë më e ndjeshme, që ka të bëjë jo me një përballje armatimesh, por me një përballje teknologjish. Dhe sigurisht marrveshja që kemi firmosur për 5G-n dhe për mbrojtjen e rrjeteve, që është një marrveshje në një dokument I cili diskutohet nga të gjithë vendet e NATO-s, ka të bëjë drejt për drejt me këtë. Një tjetër aspekt shumë I rëndësishëm është edhe ndërveprimi dhe ndërvarësia ekonomike e vendeve të ndryshme. Pra ajo që po shohim tani është që nuk kemi më mundësi të shikojmë fushat dhe sektorët të ndarë. Kemi një ndërthurje të gjithave fal globalizimit dhe teknologjisë, e cila ka ngritur nevojën për gjithë institucionet e vjetra, pra institucionet e Bretton Woods-it, që nga Kombet e Bashkuara, ashtu edhe Alianca e Atlantikut të Veriut, të ridimensionojnë atë që është objektivi I tyre. Ky ka qenë një diskutim edhe për këto që janë institucionet e mëdha, banka botërore dhe fondi monetar ndërkombëtar, pra nevoja për të përballur me sfidat e reja, me një qasje tërësisht të re, e cilat mos kushtëzohet apo kufizohet nga ajo që ka qenë qasja historike, por të marri parasysh atë që po vjen, jo atë që ka ikur. Dhe kjo është përballja tipike mes politikës, që tipikisht mendon me 4 vjeçar, pra me mandate, dhe politikës jashtme, e cila I duhet të parashikojë me 10 vjeçar, që të ketë mundësinë të zhvillohet në atë drejtim. Përse është kaq e rëndësishëm kjo betejë për GPS-ën, domthonë për të wireless-in kur mes Kinës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kur don pati dhe një thirrje 2 vjet më parë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kur Shqipëria ishte duke e futur një kompani kineze dhe pati një ndërhyrje gati virulente të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çka e detyroi qeverinë shqiptare para 2 vjetëve të ndryshojë qëndrim dhe kemi dhe si përfundim marrëveshjen që u firmos nga kryeministri Rama dhe sekretari Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ju e mbani mend shumë mirë diferencën që ka ndodhur në botë para 2006-s dhe pas 2006-s. Në 2006-s dolën disa smartphone, iPhone 3-shi shembulli që merret, ku e gjithë kjo ndërlidhja jon me rrjetet, me varësi nga informacioni dhe nga telekomunikacioni u bë shumë më e madhe. Sot fëmijët tan pa arritur të hynë në bankat e shkollës dinë përdorin smartphone. Kemi një varësi gjithmonë më të madhe që siç e keni ju në profesionin tuaj, ashtu e kemi edhe në profesionin ton. Pra jemi të varur nga lajmet, jemi të varur nga ato që nga gjithë informacioni me të cilin bombardohemi në mënyrë konstante nëpërmjet smartphonit. Teknologjia 5G thuhet që do të ketë të njëjtin efekt. Pra do të shumë fishojë ndërvarësinë. Ku nuk do të ketë
shumë nga... Ka pasur një studim të The Economist vjetë që thoshte 85% të profesioneve që do të dominojnë botën në 2040, pra 19 vite nga tani, nuk janë shpikur ende dhe kanë gjitha lidhje me teknologjinë. Pra ne do të jemi gjithmonë edhe më të lidhur, gjithmonë edhe një, më shumë një komunitet, komunikimi global konstant, ku do të jemi shumë të varur nga teknologjia. Rrjedhimisht, kjo do të ketë shumë efekte lehtësuese për gjithë vendet e për gjithë përdorusit, pra që nga makinat me wireless, tek interneti i gjërave dhe tek gjithë sistemet e ndërlidhura, bankar, operacional, funksional të ndërmarrjeve. Por nga ana tjetër, rrit edhe ekspozimin tek ato që janë rreziqet. Pra çështja e sigurisë kombëtare do të jetë dhe sigurisë globale do të ketë shumë të tepër lidhje me teknologjinë e informacionit në të ardhmen sesa çka tani. Tani ne flasim vetëm për sistemet e mbrojtjes, për sistemet e energjisë, pra për sisteme kritike për sigurinë kombëtare që janë të ndërlidhura. Shumë shpejt dhe kemi parë edhe pak në videot e fundit, kur kemi pasur rrjedhjet e të dhënave personale, vjedhjet e të dhënave bankare apo të sistemeve tjera financiare. Këto po bëhen gjithmonë edhe më kritike dhe në momentin që teknologjia 5G do të hyjë në funksion dhe për Ballkanin Perëndimor, afati për të filluar këtë është qershori i vitit 2022, pra 12 muaj nga tani, do të kemi një ndërvarësi shumë të madhe. Dhe rrjedhimisht, nga ai moment, kjo nuk do të jetë më një çështje që ka të bëjë me telekomunikacionin, por do të jetë një çështje që ka të bëjë shumë thellë dhe shumë e lidhur me sigurinë e personave dhe me sigurinë kombëtare. Pra rrjedhimisht është një objekt interesi si për NATO-n, por është një diçka që diskutohet edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga G7-a dhe nga të gjithë ato që janë forumet, edhe nga Davos, edhe nga të gjithë forumet e tjera, sepse është diçka. Pra ne po presim që të përfundoj revolucion i katërt industrial dhe filloj pesti. Dhe sigurisht që kjo është do tjetë i moment kthese në botë dhe duhet bërë ashtu si që duhet. Sigurisht ka dhe interesat më dhatë cilat janë të lidhur me këtë. Çfarë ndodh në qoftë se këdon këtë garën për revolucionin e pest, industrial e fiton Kina? Sepse do teknologjia është ajo që të imponohet, që të përcakton. Tregu është ajo që vendosë. Kjo do të mbetet për tu parë, nuk do të ketë mundësi të ketë rrjete të cilat mos janë të ndërvarur njëri nga tjetri. Në këtë dilemë nisma e presidentit Biden, i cili donë kaloi faturën prej 250 miliard dollarësh në Senatin Amerikan për kërkime në fushën e teknologjisë. A është një hap në drejtimin e duhur kjo? Është një hap në drejtimin e duhur dhe është dhe një angazhim afatgjat i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të vazhduar kërkimin në këtë drejtim. Tani, rrjetet do të jenë të ndërlidhura, pra ne nuk mund të flasim për fitues absolut të kësaj betaje, nuk mund të flasim vetëm për një vend. Por sigurisht është një garë mes vendeve të ndryshme. Tani siguria e këtyre rrjeteve do të jetë një çështje kritike për të gjithë vendet. Për vendet vogla siç është Shqipëria, siguria kibernetike, sigurisht ne nuk kemi mundësinë të investojmë mjetet jashtëzakonshme, duke qenë që edhe niveli i ndërlidhjes nuk është i krahasueshëm me vendet e zhvilluara. Por rrjedhimisht ajo që duhet të bëjmë ne është që të mbajmë këto sisteme të ruajtura në bashkëpunim me aleatët tanë. Dhe sigurisht NATO dhe gjithë aleatët e tjerë të Bashkimit Evropian luajnë një rol parësor në ruajtjen e këtyre të dhënave dhe sigurisht edhe në krijimin e atyre që do të jetë rrjetet që do të na mundësojnë të sigurinë në të ardhmen. Në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara pak ditë më parë u mor vendimin që Shqipëria të jetë një nga 5 vendet që do ketë mandat të përkohshëm në Këshillin e Sigurimit prej 15 vendesh, ku 5 të tjera gjithashtu të mandat të përkohshëm e kanë marrë më parë dhe janë dhe 5 antarë të përhershëm. Ose është mandat 2 vjeçar dhe mbivendosen. Po. Dhe janë 5 antarë të përhershëm të Këshillit të Sigurimit. Kur ka aplikuar Shqipëria për këtë? Kjo është një punë që ka vite që bëhet, unë besoj që në vitin 2015, kur është paraqitur si mundësi, në diplomaci mblidhen votat për organizmat të ndryshëm dhe shihet mundësit për këto. Dhe ne kemi vlerësuar, sidomos nga viti 2017 e këtej, ka pasur një punë të jetë aktive në këtë drejtim, pra për të siguruar që të kishim mundësin për herë të parë, dhe nuk është për herë të parë vetëm për Shqipërinë, është për herë të parë që një vend nga rajoni është në Këshillin e Sigurimit. Sepse për nivelin e përfaqësimit të diplomacisë, ky është stadi më i lartë. Aty diskutohen të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me sigurinë globale dhe me sigurinë kombëtare të gjithë vendeve. Pra rrjedhimisht nuk është vetëm një mënyrë për të treguar atë që jemi të aftë të bëjmë, diçka që e bëmë me sukses gjatë vitit pandemisë edhe me presidencën e SHBA-së,
por është edhe një mënyrë për të mundësuar që gjithë trupat diplomatike shqiptare dhe niveli përfaqësimit të rriten, sepse po ngrihet steka dhe do të duhet një performancë jashtëzakonshme nga gjithë trupa jon, që të kemi mundësinë ta përmbushim këtë. Për çështjet e sigurisë, për çështjet e bashkëpunimit dhe për kuptimin atyre që janë problemet e vërteta globale, kjo është një platformë e jashtëzakonshme dhe do të na japë mundësinë edhe ne si vend që së pari të tregojmë që diplomacia jone ka arritur pjekurinë e duhur dhe maturinë e duhur për të luajtur jo më vetëm një rol rajonal, siç është luajtur nga procesi i Berlinit, pra që nga viti 2014 dhe këtej, por edhe një rol në nivel global, i cili të jetë një përfaqësues i denj i vendeve të vogla dhe i pra, nevojave dhe shqetësimeve të tyre. Zoti Xhafaj, për ta kuptuar, pra Këshilli i Sigurimit është, le të themi, është një gjykat supreme e konflikteve mes shteteve të ndryshme. Po. Don gjykata më për ato që janë krizat imediate, po, por është edhe ai, le të themi, bordi ku diskutohen ato që janë problemet më primare globale dhe këto nuk kanë gjithmonë të bëjnë vetëm me krizat imediate që ndodhin apo me spërplasjet mes vendeve. Kanë të bëjnë edhe me qasjen afatgjatë drejt tyre që janë problemet për gjithë ekonominë globale. Dikur ka qenë dhe vazhdon të jetë varësia nga karburantet që varen nga karboni, pra nevoja për të gjetur burime alternative. Dhe një sër diskutimesh të tjera të këtij lloji, të cilat janë jo vetëm me interes për vendet caktuara, por janë me një interes global sepse do të diktojnë drejtimin në të cilin ekonomia botërore do të zhvillohet. Si u lobua që u arritën u morën 175 vota, mos gabojmë? 175 vota nga 175 vende që votonin aty. Dhe don ishte don edhe me ndihmën e shteteve të bashkuara apo absolutisht, jo vetëm shteteve të bashkuara, po edhe aleat të tjerë, siç është Italia apo siç janë vende të tjera të Bashkimit Evropian, kanë ndihmuar në këtë drejtim, duke qenë që Shqipëria ka 55 përfaqësi në botë. Rrjedhimisht mundësia për të kontaktuar me vendet e Afrikës apo me vendet e Azisë së Largët është më e limituar dhe sigurisht ne kemi përdorur dhe bashkëpunimin. Si përzgjidhen, sepse këto janë, besoj, janë të ndara, çdo rajon vendesh ka të drejtë për të pasur një përfaqësues. Sigurisht. Shqipëria cilin rajon përfaqëson? Cilin grup? Shqipëria përfaqëson Evropën Lindore dhe Qendrore. Evropën. Po. Dhe kë zonëson, kush e ka pasur para Shqipërisë ose kush e ka aktualisht që ne e marrim në janar? Çështja e vendit të caktuar është një gjë që tani në këtë moment me ju thënë drejt nuk kujtohet. Po besoj që gjëja më e rëndësishme është që për imazhin e vendit tonë, për atë që kemi lënë si mbres fatkeqësisht, qoftë me konfliktet e vitit 97-98, qoftë me pjesën e luftës së Kosovës, tani më kemi mundësinë të kemi një vitrinë tërësisht të ndryshme, një vitrinë me anë të cilës mund të tregojmë që ne jemi pjekur dhe që kemi mundësinë edhe të drejtojmë në nisma të caktuara. Dhe besoj që agjenda e Shqipërisë, e cila ka të bëjë me çështje që janë gjërësisht sociale dhe shqetësime të vendeve të vogla, është një agjendë e cila mund të na çojë në drejtimin e duhur, e cila do të ketë mundësinë të përfaqësojë dhe shumë vende të vogla të cilët kanë zgjedhur të na votojnë pikërisht për këtë arsye, sepse ne përfaqësojmë atë lloj qasjeje. Pavarësisht kësaj do unë, si ne duam ta paraqesim, por vendet antare jo të prehshme të Këshillit Sigurimit përgjithësi do unë reflektojnë atë të një apo dy vendeve që janë antare të prehshme të Këshillit Sigurimit. Dhe kështu ka qenë gjithkohon, që në kohën e luftës së ftohtë ka pasur një ndarje. Dhe sigurisht do unë Shqipëria pritet votoj do unë si pas ambasadori ynë aty të votoj si pas asaj që ka do votoj ambasadori i shteteve të bashkuara. Por a mund të ketë donë raste kur të gjendemi në surpriza si ajo kur 3-4 vjetë më parë mos gabojmë kur votohej për një rezolut kundër shteteve të bashkuara të Amerikës që kalonte ambasadën e saj nga Tel Avivi në Jeruzalem, Shqipëria u rendit me kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Rezultat... A mundet doon që të kemi surprizat tila, apo ajo... të gjykohet a pasapi? Duke qenë që unë kam qenë zv.ministri punëve të jashme, më të them që ajo nuk ka qenë një surpriz. Për kundrazi, ka qenë një reshtim me... Jo, se ambasadori atërshme në OKB, ka qenë një reshtim... Zonja Halej, tha po, doon që do mbajmë shënim çdo vënd. Po, është e vërtet. Por ka qenë një reshtim me një qëndrim historik 50 vjeçar të Shqipërisë, për zgjidhjen e
dy shtetet. Jo, se ambasadori unë votoj si që votoj zoti Baleta do unë, si që voton të zoti Baleta pro Ligës Arabe, por kam përshtypjen do unë se do unë pas vitit 90 do unë... E keni gabim, a ju ka qenë qëndrimi jonë konstant në politikën e jashme. Në Ministrinë e jashme është tequr libri shënime për linjën e mesme. Po një rezolut të kaluar në vitin 1961 më dëgjoni, e cila ka 50 vjet tani më që mbështetet nga politika jashme shqiptare. Nuk ka rreshtim me këtë krah apo me atë krah. Dhe nuk ka qenë votim në Këshillin e Sigurimit, pasi votimet Këshillin e Sigurimit duhet jenë unanime për të kaluar si vendime. Ka qenë një votim në asamblen e përgjithshme, ka qenë sigurisht një nismë e Shtetet Bashkuara të Amerikës, një nismë me cilën ne nuk kemi pajtuar në atë kohë. Me njëherë pas asaj ne kemi pasur konsultime diplomatike me Izraelin në Tel Aviv, unë kam qenë zv.ministri që ka qenë personi që i ka drejtuar ato konsultime diplomatike dhe kemi sqaruar fare qartë qëndrimin tonë, që nuk ka qenë vetëm qëndrimi i Shqipërisë dhe nuk është mbështetur mbi Ligën Arabe. Ka qenë një qëndrim i shumicës së vendeve të Bashkimit Evropian dhe i gjithë aleatëve të cilët kanë mbështetur atë rezolut kaluar në Kombet e Bashkuara. Konvencion, por don që po, sepse jo, në mes sepse mund të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vetëm se mund të krijoj zgjodhëm çka na tha presidenti i Turqisë. Unë sqaroj vetëm se mund të krijoj idenë që ne rreshtohemi këtej apo ndej. Qëndrimi jon ka qenë gjithmonë konstant, edhe brenda vetë NATO-s nuk ka pasur një mirëkuptim të gjithë vendeve anëtare për këtë, dhe sigurisht as mes vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe duhet kuptoni që sigurisht ka rryma nga të gjitha anët, por ne nuk po shkojmë atje për të zgjedhur pozicione cilat janë në kundërshtim me ato që janë objektivat afatgjat politikës jashtme të Shqipërisë. Objektivi afatgjat i politikës jashtme të Shqipërisë është së pari të jetë një anëtare me drejtat plota, duke u përgjigjur detyrimeve të plota në Aleancën e Atlantikut të Veriut, të bëhet një vend anëtar i Bashkimit Evropian dhe sigurisht të jetë një pjesë integrale dhe funksionale e Bashkimit Evropian. Mos gabojmë, një herë në 6 muaj apo një herë në vit në Këshillin e Sigurimit të OKB-s shqyrtohet don gjendja në Kosovë apo jo? Absolutisht ka një raport. Çfarë qasje do ketë? Për të gjithë ato që quhen Shqipëria në për këtë çështje aty. Qendrimi i Shqipërisë sa i përket Kosovës është skajshmërisht i qartë. Ka qenë që në momentin e parë dhe pavarësisht se kush ka qenë qeveria, kemi qenë shumë të qartë. Do kërkoj abrogimin e rezolutës 1244, do kërkoj tërheqjen e UNMIK-ut. Çfarë risie do ketë në... Pra, ajo që po kërkoni ju është zbuloni revolucionet. Politika e jashme nuk ka të bëjmë me këtë. Politika ka të bëjmë me këtë. Politika e jashme përgjithsisht ka një qëndrim konstant. Lobimi i Shqipërisë ka qenë dhe do të vazhdoj të jetë në funksion të njohjes Kosovës nga gjithë vendet dhe të bërjes anëtare të Kosovës në Asamblen e Kombeve të Bashkuara. Këto janë objektiva të politikës jashtme. Pastaj kërkimi abrogimit një rezolute apo ndryshimi i statusit tërësor të situatës në lidhje se këto janë organizma multilateral. Pra mund të lobosh nga brenda, por duhet kuptosh kush është toleranca dhe sigurisht dy nga anëtarët në Këshillin e Sigurimit Ra Rusia dhe Kina janë ende vende që nuk e njohin dhe nuk pranojnë ta njohin Kosovën. Kështu që rrjedhimisht qëndrimet e Shqipërisë duhet të jenë realiste në bazë të asaj që mund të arrihet, jo të asaj që do të bënte më shumë le të themi fanfar politike apo që do të mund të shitej më mirë nga ana nacionaliste. Ne na duhet të kuptojmë se si janë mundësitë që jo vetëm imazhi i Shqipërisë, por edhe kjo të përkthehet në mirëqenie për qytetarët shqiptar dhe në të mira edhe materiale për vendin. Dhe besoj që në nivel, për të kthyer tek pyetja juaj fillestare, në nivel të, le të themi, riafrimit të Shteteve të Bashkuara si një partner konstant, proaktiv, edhe në nivelin ekonomik, ne kemi parë tani më që ka zhvillime shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Që nga marrëveshja që është nënshkruar më parë me Departamentin e Shtetit në bashkëpunim me Departamentin e Energjisë për hidrocentralin e Skavicës dhe bashkëpunim me kompaninë Bechtel, deri tek termocentrali i Vlorës dhe mundësitë që po shikohen për ta bërë funksional atë dhe sigurisht dhe një sër projektesh të tjera, të cilat së pari do të fuqizojnë Shqipërinë, që është një aleat historik shumë i afërt i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe një popull skajshmërisht proamerikan, dhe së dyti do të na mundësoj edhe ne që të jemi më të fortë dhe rrjedhimisht shërbejmë më mirë si një aleat i besueshëm, si një aleat i cili është funksional dhe nga ana demokratike. Ndërkohë donë ju kishit kongresin e donë me rastin e 30 vjetorit të Partisë Socialiste. Dhe aty më bëri përshtypje donë rrugët që dhe hekurudhat që ju prisni donë premtoni se do të ndërtoni. Dhe donë ju vazhdoni ta mbani apo jo
postin e zëns ministrit të infrastrukturës. Edhe pak javë, po. Edhe pak javë, do në dersa të merë një mandatin në shtator. Më bëri për shtypje, do në lidhja me hekurudh, do në me Greqinë. Ndërkohë që duket se Shqipëria po kthehet në një apendiks të koridorit 10, atë që lidhë Beogradin, Nishin, Shkupin dhe përfundon në Selanik. Ndërkohë që interesi strategjik i Shqiptarve është koridori 8. Ai është një ndërës, që nisë në Durës, vazhdo në Shkup dhe përfundon në Konstantinopoj. Absolutisht, ai është një ndër interesat primare dhe koridori 10 është pra një interes dhe sigurisht projektet që po zhvillohen në drejtim. Si koridori 8, si koridori 10 janë të dyja projekte që mund zhvillohen paralelisht. Një pjesë koridorit 10 Shqipëria është duke zhvilluar dhe shumë shpejt sigurisht u ndaluam nga ligji elektoral, por ishte shpallur konkurrimi për aksin Thuman-Fier, i cili do të ishte aksi që do të vazhdonte koridorin blu, duke qenë që edhe pjesa e Veriut është tani më duke u ndërtuar. Kjo do të ndiqet edhe nga pjesa hekurudhore, sepse hekurudha së pari ka kosto më të ulta si për qytetarët, ashtu dhe për mallrat. Së dyti ne kemi vite. Përse jo me Maqedoninë dhe me Greqinë? Jo, në fakt nuk është me Maqedoninë dhe jo me Greqinë apo anësjelltas. Korridori do të jetë Vor Hani Hotit për Veriun dhe korridorin 10 dhe pastaj do të jetë Vor Durrës që është aktualisht duke u ndërtuar, Durrës Rrogozhin Pogradec, Qafan dhe aty do të ndahet për të kaluar dhe në Jeropigi në Greqi, por sigurisht do të jetë një ndërlidhje e dyanshme. Ne nuk kemi pasur kur lidhje me Maqedoninë e Veriut me hekurudh, po bëhet sepse në fund të ditës, nëse e themi që duam të përfitojmë nga fakti që ne kemi dy vende kufitare, të cilët nuk kanë dalje në det, dhe porti i Durrësit duhet zhvillohet, bëhet dhe një port rajonal, jo vetëm një port vetëm për Shqipërinë. Pjesa e hekurudhave ka një rëndësi shumë të madhe në këtë drejtim, sepse siguron kostu, siguron kohët dhe siguron dhe furnizimin. Dhe rrjedhimisht ne jemi duke punuar tani më edhe me partnerët europian për të parë si mund të zhvillojmë këto në një kohë sa më të shpejt, duke patur parasysh që do të ketë një nevojë që të mos jenë vetëm korridor hekurudhor apo rrugor, por gjithashtu të jenë korridor të ndërlidhjeve të broadbandit dhe të internetit shpejtësisë lartë për të mundësuar dhe këtë lidhjen e telekomunikacionit që është e domosdoshme tani më mes vendeve. Dhe besoj që në muajt në vijim, dhe kjo do të jetë goxha shpejt në mandatin e ri të qeverisë, do të kemi një zhvillime shumë të rëndësishme në këtë drejtim, duke qënë që, si që pam, edhe nga samiti i liderët Balkanit Perëndimor që u zhvillua javë në shkuar në Tiran, por edhe nga takimet të tjera rajonale, tani më ka një interes i cili është edhe interes financiaro-ekonomik të bashkimit evropian në drejtim të Ballkanit Perëndimor. Kjo ka filluar me procesin e Berlinit dhe nocionin e ndërlidhjes dhe ne kemi luajtur që në fillim një rol shumë të rëndësishëm sa i përket koordinimit dhe bashkëpunimit në vendet e tjera për të sjellë këto projekte të gjithë bashkë para për të patur të gjithë një agjendë dhe jo secili vend projektin e vet të zemrës kur i thuhet. Por sigurisht synimi jon kryesor është jo vetëm të kemi një ndërlidhje me gjithë vendet e rajonit që të mundësojmë edhe turizmin, edhe transportin e mallrave dhe telekomunikacionin të jenë funksional, por edhe të kemi mundësi që të zhvillojmë zonat e ndryshme dhe qarqet e ndryshme të Shqipërisë në mënyrë simultane. Kemi patur projekte të rëndësishëm infrastrukturor si në veri ashtu edhe në jug, aeroporti Kuksit, aeroporti i Vlorës, ndërlidhja në autostrada. Brenda vitit 2021, cilat nga këto vepra kryesore të infrastrukturës përfundojnë? Rruga e Arbrit është primaria dhe sigurisht pastaj do të vazhdohet edhe me. Aty don ka nisur tuneli i madh? Po, absolutisht. Ajo do të jetë e madhja dhe sigurisht pastaj edhe ajo që është nën kalimit tek Zogusi do të përfundoj tërësisht për të vazhduar pastaj edhe me aksin verior të Unazës Tiranës, e cila do të lidhë hyrjen e autostradës Tiranë-Durrës me rrugën e Arbrit. Ajo do të fillojë punën. Por këto nuk janë gjëra që mbarojnë me njëherë, dhe sigurisht do të kemi fillimin e punëve dhe për aksin Thuman, Kashar, Lekaj, Fier, e cila do të japë një mundësi tjetër që të kemi një aks tjetër. Kur fillon kjo? Kjo do të varet nga procedura, duke qenë që u tentua don. U tentua, po patëm dhe ligjin me PPP dhe u dështua, duket për shkak palët nuk binin dakord. Nuk kemi qenë në një kohë normale as për mundësinë e komunikimit me palët,
apo me kompani, duke qenë që në të gjitha vendet dhe në shumicën e tyre ende tani ka limitime për sa mund të udhëtohet dhe për çfarë arsyesh mund të udhëtohet. Rrjedhimisht ekipe ekspertësh që vinin dhe bënin studime tërësore nuk kanë qenë të mundura. Nga 25 dhjetori deri në 25 prill ka pasur një ligj elektoral i cili ka ndaluar hapjen e projekteve të reja, duke qenë që mund kishin influencë mbi zgjedhjet. Dhe rrjedhimisht të gjitha afatet janë të shtyra pak në kohë nga impakti i këtyre dy gjërave që nuk janë vetëm probleme të Shqipërisë, por që janë probleme të gjithë vendeve. Megjithatë, në një kohë shumë të shkurtër do t'i kemi këto, sepse janë pjesë e vizionit 2030, pra e vizionit të zhvillimit afatgjatë dhe të qëndrueshëm, sepse nuk janë projekte të cilat bëhen për një vit apo dy, por janë projekte të studiuar për të cilë zhvillim në mënyrë rrënjësore, pra që të ketë halka vlere në për të gjitha zonat që do prekin dhe sigurisht për të gjithë ekonominë shqiptare. Ndërkohë këto tuneli i Llogaras dhe aeroporti i Vlorës, aeroporti i Vlorës do të fillojë punimet shumë shpejt për tunelin e Llogaras, do të rihapet ajo pjesë që ka ngelur e procedurës dhe sigurisht do të vihen në rrugë. Këto janë dy projekte të cilat do të ishin bërë nëse nuk do të kishte pasur këto restriksione nga ligji elektoral, por sigurisht këto janë projekte të cilat ndërlidhen me këtë që është tabloja e përgjithshme e projekteve të zhvillimit, duke qenë që ky është një plan afatgjatë zhvillimi ekonomik. Sepse ajo që është e qartë për të gjithë dhe besoj për të gjithë telespektatorët është që nuk mund të kemi, pra nuk ndërtohet një shtëpi në dy ditë. Do duhet të planifikojmë mirë dhe ajo që është bërë këto 4 vite ka qenë një planifikim shumë i mirë, sidomos për nyjat e ndërlidhjes, pra bypasset e mëdha që nga Gjirokastra tek Fieri dhe qytetet e tjera të cilat janë bërë dhe zhvilluar këto apo Tepelena, dhe tani më ka ardhur koha që ne të shikojmë ato që janë akset kryesore të ndërlidhjes dhe me vendet e tjera të rajonit për të mundësuar që ekonomia të performojë një stat tjetër dhe e fundit dhe më e rëndësishme. Po. Tuneli Kardhiqit kur përfundon? Do të përfundoj jashtëzakonisht shumë shpejt. Më e rëndësishmja për ju dhe për qarkun tuaj dhe absolutisht besoj edhe për një pjesë të mirë të pushuesve. Ajo që shpresojmë më madhe është të kemi mundësinë të hapen edhe vendet e tjera të rajonit, sigurisht me pjesën e pandemisë janë duke performuar. Do të mbulluar don rruga që lidh don aksin kryesor me Sarandën, pra rruga e re që të çon në Sarandë. Është financimi është i mbuluar tërësisht? Në dijenin time absolutisht po. Dhe tani është duke janë duke finalizuar akset, sepse është ndarë disa lote të ndryshme në bazë të vështirësisë të kozjatës. Përfshirë dhe tuneli. Të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve. Një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do jemi sërish në pjesën e dytë të këtij emisioni. Publicitet. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. I ftuari i dytë të këtij emisioni është politologu Endri Shabani. Mirëmbrëmje, faleminderit pranoj ftesën. Bravo, faleminderit ftesën. Si e komentoni don logon e re të politikës amerikane, America is back, don në kuadrin e turit që po bën presidenti Joe Biden i porsa zgjedhur, don le të themi se turin e tij të parë në Evropë. Në fakt Joe Bideni është një politikanë amerikan që ka udhëtuar më shumë në Evropë. Mos gabojmë, ka 1 milion... Pyetja që si president, po, vazhdojmë. Po, edhe si zëvëndës president, po. Edhe kur ka qenë para si senator, ka rreth 1.4 milion kilometra të bëra. Milje? 1.000 milje, 1 po. Milion milje. Po. Pra ka bërë jeshtë zakoni shumë, pra ka qenë shumë president në Evropë. Ndryshe nga presidenti më parashëm, i cili për 4 vite... Në një farë mënyrë nuk kuptonte shumë nga politika jashtme në përgjithësi dhe i krijoi goxhat tëm Amerikës. Një dëm të jashtëzakonshëm në të gjithë rendin botëror ku Amerika ka luajtur një rol të rëndësishëm që mbas Bretton Woodsit, pra që mbas luftës dytë botërore ku vendosën disa institucione ndërkombëtare, një ndër këto ishte konsolidimi i NATO-s. Presidenti Trump e dëmtoi këtë reputacion dhe do të shpjegojmë më konceptin e asaj gjuhet soft power. Soft power është forca e butë. Forca e butë që thot forca përmes influenca, përmes modelit kulturor. Këtë gjatë tyre 4 viteve presidenti i mëparshëm e ka dëmtuar jashtëzakonisht shumë. Kështu që besoj se ka dëmtuar sepse kjo nuk është një njerëz si don.
qëndrimi izolacionist në raport me Evropën, në raport me botën. Kjo dilemë ka qenë gjatë gjithë historisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjithnjë janë dyzuar mes ndërhyrjes në çështjet e botës dhe mbylljes në brenda kontinentit të tyre. Deri luftën e dytë botërore, mas luftës së dytë botërore. Dhe para luftës së parë botërore do ishin dhe në luftën e parë botërore ndërhyjnë me vonesë, ndërhyjnë vitin 1917. Edhe luftën e dytë ndërhyjnë me vonesë. Dhe ndërhyjnë me vonesë. Dhe gjithnjë duke thënë domon që është konflikti tjetër kujt ne jemi të mbrojtur nga dy oqeane, i kemi si zonë buffer, si zonë mbrojtëse, dhe qikojmë zhvillimin tonë dhe të përfitojmë nga luftat e tjerve. Bas luftës dytë botërore, ku Amerika luajti një rol jashtëzakonisht rëndësishëm për të fituar luftën kundër polit Berlin-Rom-Tokyo, për mes planit Marshall, u rrimë këmbë Evropa. Dhe që nga i moment, Amerika ka qenë shumë prezente në Evropë. Ka pasur një influencë jashtëzakonshme në rendin ekonomik, në rendin politik. NATO ishte një nga këto. Tani, momentin që ti thua vendeve anëtare të NATO-s, që shiko, ju s'pagoni asgjë, ne duam, fillon flet kundër NATO-s, që ka bërë i presidenti Trump, ajo që ndodh është që anëtarët e Bashkimit Evropian thonë, shiko, në qoftë se NATO nuk ekziston si një polici sigurimi, pra si një siguri politike, por edhe ushtarake, atëherë ne do duhet ndërtojmë ushtrinë tonë. Dhe kjo ishte në fakt dilema që lindi gjatë presidentës Trumpit, të cilën sot Biden përpiqet ta nxjerrë nga agjenda. Pra ti thot Bashkimit Evropian, ju s'keni nevojë për një ushtri tuaj, ne kemi ushtrinë tonë përbashkët, kemi NATO-n, dhe kështu që ne në një farë mënyrë kemi një lloj, ju japim një lloj garancie në raport me armiqtë e jashtëm. Dhe ajo që është interesante edhe një lloj rësie në këtë summit ose çfarë po diskutohet kohët e fundit është identifikimi i Kinës si një rrezik. Pra, nëse deri pak më herët rreziku ka qenë Rusia, sot presidenti Biden përpiqet të identifikojë Kinën si një rrezik potencial, jo vetëm ekonomik, por edhe ushtarak. A përbën rrezik Kina për prishjen e ekuilibrave globale? Dhe si u adresua kjo në G7? Dhe sot në samitin e NATO-s? Shiko, ka dy qasje në lidhe me politikën botërore, me marrëdhënien ndërkombëtare. Dy qasje kryesore. Njëra është që e cila bazon tek forca dhe ke pushteti. Dhe që quhet realizmi dhe pasaj neorealizmi. Thelbi i saj është që momentin që një fuqi e vjetër bie nga pushteti, pra humbet pushtetin që ka pas, dhe fuqi të reja ngrehen në pushtet, të dyja pa janë të pak naqura. Fuqia e re sepse nuk ka në tavolinë rolin që duhet kishte, fuqia e vjetër sepse do duhet lëshojë nga pushteti që ka pas deri në këtë moment. Dhe këtu zakonisht kjo shpesh përbën rrezik për konflikt, përbën burimin e luftës ose shkaqet kryesore për të shkaktuar një luftë. Jemi në një moment të tillë. Tani ne jemi në një situatë të tillë ku disa fuqi të vjetra, për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kanë humbur rolin që kanë pasur, edhe për shkak të shumë zhvillimeve që kanë ndodhur në botë, po edhe për shkak zhvillimeve që kanë ndodhur në Amerikë. Si thash, katër vite më parshme ka qenë katastrofike për politikën e jashtme amerikane, për influencën që Amerika mund të ketë në botë. Dhe sigurisht që kjo e dëmton në një farë mënyrë peshën që Amerika ka në përmes asaj që thashë pak më sipër soft power. Nga anëtare Kina është fuqizuar jashtë zakonisht shumë ekonomikisht, nga pamje teknologjisë, politikisht, ka filluar të zgjerohet, pra të ketë një influencë përfshi edhe në Ballkan. Turqia është në një pozitë shumë të mirë se çka që ka qenë më parë. Pra ka zhvillime të cilat dal nga dal çojnë në një lloj tensioni. Thënë kjo, unë vazhdoj të besoj që nuk kemi më kohën e luftës ushtarake, jemi në kohën e konflikteve ekonomike, por edhe konflikteve kibernetike. Unë besoj që lufta e armës do jenë kibernetike. Pra mjafton që një shteti ti dëmtosh sistemin elektrik, ti dëmtosh internetin dhe praktikisht është njësoj sikur ta kesh luftuar, pra sikur të kesh shuar ushtrinë atje. Sepse varësia që sot shtetet kanë krijuar ndaj teknologjisë, ndaj elektricitetit,
do thotë që për shumë do në rreziku më madh është vulnerabiliteti më madh është pikërisht këtu. Po ndërkohë çfarë diskutua? Jo, diskutonim këtë marrëveshjen që unë nënshkrua mes kryeministrit Rama dhe sekretarit të shtetit Blinken. A mendoni se ishte një marrëveshje e duhur apo Shqipëria nuk duhet të përfshihet në konfliktin mes të mëdhenjve? Dhe duhet të shikoj don kush është oferta më e mirë financiare. Ne nuk kemi luksin që të flirtojmë me disa pole. Unë besoj që Shqipëria duhet të vazhdojë të qëndrojë në atë zgjedhje që ne kemi bërë mbas 1990-s, që është perëndime. Pra, Shqipëria duhet të vazhdojë kursin e vet drejt perëndimit, e cila përfaqësohet nga Bashkimi Evropian, përfaqësohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. E them këtë për shumë arsye, përfshi dhe modelin kulturor. Alternativat e tjera nuk përfaqësojnë demokracinë, përfaqësojnë sisteme autoritare, të cilat ne kemi përjetuar në kurrizin ton, edhe kemi parë që çmimi ka qenë shumë i lartë. Pra unë mendoj që ne jemi shkëputur një herë mirë nga bloku lindor dhe duhet të shkëputemi një herë mirë nga bloku lindor. Dhe marrëveshja për 5G-n ishte e tillë. Pra kishte një përpjekje për të sjellë një kompani kineze, nëse mbani mend ka pasur disa reagime nga ambasadat amerikane në atë kohë. Me sa duket tani është marrë, besoj unë, bendimi i duhur. Gjatë 30 vjetëve të fundit, ju tha doon që interesi strategjik i shqiptarëve është doon të jetë me perëndimin dhe sigurisht kjo është doon madje qenë kone e rilindasve, doon është dielli për ne lindan dhe nga perëndon. Kjo ka qenë lufta. Po, por gjatë 30 viteve doon kemi çeduar ndonjëherë ose disa herë në këtë maksim? Populli jo, politikanët po. Populli i qartë asdi është drejt perëndimit. Doon po të shikoni dhe emigrimin e shqiptarëve. Kryesisht është në vende demokratike, në vende të cilat përfaqësojnë këtë model kulturor. Nuk është drejt Rusisë, drejt Kinës. Janë shumë të pakta në raport me shqiptarët që jetojnë në Evropë apo shqiptarët që jetojnë në SHBA. Dhe mendoj që kjo është si pasojë asaj që thash pak më sipër, soft power, që nga 1990-a, po edhe shumë më herët, shqiptarët kanë dashur të jetojnë si pjesa tjetër e Evropës. Nuk kanë dashur të jetojnë si Azia, për shumë. Kështu që në këtë pikpamje nuk ka pas, pra ka pas një lloj konsistence në kulturën e shqiptarëve. A do të jetë kështu, nuk e di, sepse ka zhvillime të tjera, do të thënë, cilat mund ta ndryshojnë këtë kurs. Politikanët pastaj janë përgjigjur kësaj kërkese popullore. Pra, politikanët pragmatikisht janë përpjekur që të shohin cila është ajo gjuhë artikuluar e cila nuk i nxjerr ata nga politika. Dhe ju e dini që në Shqipëri dikush nëse del dhe thotë që shikoni se do futemi asnjëherë në Evropë, perceptohet që është njëri që nuk votohet më, sepse shqiptarët duan të jenë në Evropë. Nëse njëri del dhe flet kundër, le të themi, Shtetit Bashkuar të Amerikës, normalisht humbet pikë politikisht sepse shqiptarët janë pro modelit kulturor amerikan. A u arrit don të rivendoset një kohezion i munguar ose më sakt i theksuar kjo munges kohezioni brënda aleancës Atlantikut me vizitën e Bidenit? Shiko, me samitin e Bidenit dhe nuk besoj, NATO-s? Mos besimi vazhdon të jetë shumë i lartë. Mos vazhdon të jetë shumë i lartë për dy gjëra. E para, sepse ajo që ndodhi me Trumpin të regoj që mund ndodhi sërisht. Pra mund të vi dikush tjetër dhe të dali. Pra të prishi marrëveshje që me zorë janë arritur, si marrëveshja nukleare me Iranin, të prish të dalë nga marrëveshja si rasti i marrëveshjes së Parisit për mjedisin. Pra, tregoj që ka një lloj destabiliteti në këtë pikë. E dyta, duhet patur parasysh që siç e thash, sot Evropa është më e fuqishme se ka qenë në 1945, pra që ishte mbas lufte e i duhet shkotri më këmbë e tjerë e tjerë. Ndërkohë që Amerika, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk është më në pozitën që ka qenë para 40 vjetësh. Kështu që mos besimi vazhdon të qëndrojë aty. Megjithatë do të thënë një gjë. Joe Bideni është alternativa më e mirë për Evropën. Por ndërkohë Sarkozy kur kandidoi dhe fitoi në 2007, në librin e tij doon që kishte si edhe si program elektoral temoignage, doon dëshmi, thoshte që në raport me Amerikën, thoshte doon që për elitën e majtë franceze, anti-amerikanizmi është një sport kombëtar.
don kishte fjalën për elitën e majtë franceze. Çfarë shkakton këtë dhe mundet të tej kalohet apo sërish palët mund të bashkëtojnë? Shikoj, marrëdhënia e Amerikës me Francën është marrëdhënie dashuri dhe urrëti e gjatë. Pra, statuin e lirisë ja kanë dhuruar francezët. Do kur revolucionin ja dhuroi Amerika në kuptimin e modelit le të themi ose nxitjes se atyre zërave rebel në revolucionin francez. Jeffersoni, cili ishte ambasador atëherë. Po edhe po dhe modele sepse amerikanët sa bën revolucionin e tyre, pastaj filloi pak më vonë filloi revolucionin francez. Po ndërkohë dhe francezët don sponsorizuan, financuan çlirimin e tyre, shkëputjen e tyre nga Britania e Madhe. Po sepse bilet shpenzuan kaq shumë financiarisht sa hynë në krizë. Dhe kriza pastaj shkaktoi revolucion. Dhe pjesë e shpenzimeve ishte edhe statuja. Po. Që i dhuruan statuja lirisë i dhuruan Shtetit Bashkuar Amerikës. Pra, është një marrëdhënie e gjatë. Ishte interesante gjatë samitit që Macroni nuk ishte kundër Kinës. Pra nuk e identifikoi Kinën si armik. Por identifikoi islamizmin radikalizmin islam. Me duke argumentuar që kjo rrezikon, pra këta terrorizmi në bazë të fesë rrezikon jetën tona etj etj, kështu që këta janë rreziku real për cilën ne duhet të fokusohemi. Pra ishte prapë këtu ishte një qasje alternative asaj që praktikisht po identifikonte Joe Biden. Kështu që është një marrëdhënie për në këtë rend botëror është marrëdhënia për të përpjekur për të ruajtur le të themi balancat. Një nga arsyet pse Franca, duke filluar që nga Charles de Gaulle, ka qenë skeptike për Bashkimin Evropian, ka qenë pikërisht për shkak të rolit kryesor që Amerika ka patur në strukturimin e kësaj organizate. Debate ka pasur edhe për modelin, sepse për shembull gjithë zhvillimi industrial që u vendos Gjermanisë në fillim ishte vendosur që të bëhej në Francë. Gjermania duhet lihej si një vend agrikulturor që të mos i lihej zhvillonte industrinë për armatimin. Që mos bënte të njëjtën gjë që bëri gjatë luftës së dytë botërore, para luftës së dytë botërore dhe që çën luftën e dytë botërore. Por pastaj u zhvendos pikërisht për këtyre tensioneve që ishte midis le të themi Francës dhe SHBA-së. Kjo është marrëdhënie që ka qenë gjithmonë ashtu, është marrëdhënie midis shteteve të cilat kanë pretendime për influencë në nivel global. Ndërkohë, pas nesër të mërkurën në Gjenevë, Biden takohet me Putin. Çfarë pritet të ndodhë? Pritet të ketë zgjidhje të paktën për çështjet më iminente që janë më... Se di, duhet parë, e sigurt është që nuk do të jetë më, pra Amerika nuk ka më një president që është aq inferior përballë Putinit siç është rasti i presidentit më parshëm, i cili ishte qartazi nën influencën e Putinit, e adhuronte si model kulturor, por siç duket kishte edhe afera tjera të cilat në farë mënyrë e lidhnin duart për të influencuar për të qenë lirë Amerika përballë Rusisë. Por duhet të them edhe një herë që Rusia nuk është aq e fuqishme ekonomikisht sa të jetë në një situatë që të përbëjë një rrezik real. Do të thënë, ajo që sfidon realisht influencën e asaj soft powerit të SHBA-së, në fakt është Kina. Ekonomikisht është shumë e fuqishme. Rusia është e dobët sepse ekonominë e ka ndërtuar vetëm mbi gregjo, mbi produkte, do të thonë si mineralet ose si produkte bruto, do të papërpunuara, pra i mungon teknologjia. Ky është shkaku që Rusia është e dobët përballë. Domethënë të jap përgjigje për këtë do duhet hynim në analiza shumë më thella. Ka shumë hipoteza pse Rusia është e dobët. Duke filluar që nga autokracia, që në një farë mënyre nuk është se Kina është më demokratike se sa Rusia, por mënyra, struktura... Autokrate ishte edhe në 45, më ngriti flamurin mbi Reichstag në... Sepse një nga arsyet është përsa... Një nga arsyet, sepse të janë gjitha hipoteza. Një nga arsyet ishte që Stalini ngriti ndërtoj atë që është kapitalizm shtetëror, investoj në ndërtimin e fabrikave, pra dëmtoj pikërisht atë thelbin e sovjetve, pra e le të themi socializmit që ata perëndonin që do të bënin. Po
këto janë përgjigjet shumë vështira për të dhënë. Nuk sepse Rusia është dobët ekonomikisht, mund të jetë edhe për shkak të qasjes që kanë pas, që ka pas perëndimi ndaj Rusisë, mos haro që ka ende sanksione që po implementohen kundër Rusisë, të cilat e pengojnë edhe zhvillohet ekonomikisht apo të marr pjesë lirisht në tregun botror. Por thelbi është që nuk është aq e fuqishme sa të ketë një lloj influence, siç do të kishte, siç ka në fakt Kina, apo siç do duhet ketë dhe mund të ketë në të ardhmen Kina në politikën botërore. Nga janari i vitit 2022, Shqipëria do ketë një ulse në Këshillin e Sigurisë së Kombeve të Bashkuara. Si duhet ta përdorim atë? Si duhet ta menaxhojmë? Ajo është një rol i rëndësishëm historik, nuk e kemi pasur më parë. Ajo sigurisht rrit në një lloj, në një farë mënyrë influencën e Shqipërisë, po jo aq shumë sa realisht ne të jemi në një situatë ku të le të themi të vendosim se çfarë do të bëj OKB-ja në raport me konfliktet që do ndodhin në botë. Zakonisht vendimet kryesore merren nga shtetet që kanë drejtën e vetos. Të cilat janë aty janë të përhershme. Në përgjithësi nga çka unë kam studiuar, ku shtete si Shqipëria marrin pjesë në organizata të tilla ndërkombëtare, pushtetin formal nuk është se e aplikojnë. Pra në një farë mënyrë ndjekin rrymën, ndjekin vendimet që marrin shtetet më të fuqishme. Shumë rrallë shkojnë atje me një agent vetëm, me një lloj përpjekje për ta imponuar agendën e tyre. Kështu që në kushte praktike unë nuk besoj që do ndryshojë asgjë. Por kthemi në Shqipëri, don ishte surprizë për ju vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit që Berisha don 8 vjet pasi ka lënë pushtetin shpallet në ngrada. Jo. Keni parasysh që Joe Bideni është një president i cili ka një lidhje me Ballkanin perëndimor, në veçanti me shqiptarët. Roli i tij në Kosovë, prezenca e tij në Kosovë, përpjekja e tij për të mbrojtur popullin kosovar, por edhe popullin e Bosnjës kundër një kriminali lufte si Miloševiçi dhe gjithë shpura e Miloševiçit. Një autostradë kombëtare në Kosovë mban emrin e djalit të Joe Biden, i cili ka qenë prezant në Bob Biden. Në Kosovë. Pra, kemi një president i cili e njeh mirë rajonin, ka investuar vite për këtë rajon dhe ka një ambicie për të pasur një impakt pozitiv në këtë zonë të botës. Dhe mos harojnë që Bideni ka premtuar që nuk do rikandidoj. Pra, këto 4 vite ka, të cilat ai përpiqet të arrijë gjëra të cilat për cilat ai ka punuar gjithë karrierën. Dhe gjithë karrierën e tij ai ka punuar për një pozicion më të mirë të shqiptarëve në Ballkan. Në këtë pikë ka pengesa që shqiptarët avancojnë. Dhe një nga këto pengesa janë njerëz të cilët janë të korruptuar, njerëz të cilët tentojnë ta destabilizojnë politikën e vendit thjesht për arsye personale, të cilët kanë kërcënuar vazhdimisht me idenë që shikon ne destabilizojmë kur duam për të marrë një pazar më të mirë për veten e tyre. Dhe më i pari ndër këtë listë është një listë e gjatë, i pari ndër këto është Sali Berisha. Kështu që duke çuar mesazh përmes Sali Berishës, është besoj çohet mesazh edhe të tjerë. Fakti që është marrë mbas ai ka qenë kryeministër, mos harroni që nuk mund të marrë sanksionet tjetra ndaj dikujt që është kryeministër pa ndërmarrë sanksionet ndaj gjithë shtetit. Pra nëse ata ta bënin kur Berisha ishte kryeministër, pra dhe ishte sanksione kundër Shqipërisë. Në momentin që ai nuk përfaqëson më Shqipërinë, ai është një individ ndaj të cilit unë besoj që mund të aplikohen këto dhe shumë sanksionet tjera të cilat besoj që janë me të drejtë. Mos harroni që ligjin mbi bazën e cilit është marrë ky vendim është një ligj i cili synon që njerëzit e korruptuar, diktatorët, të cilët vjedhin popujt e tyre, të mos i marrin lekët dhe të çojnë në Amerikë. Kjo është arsyeja pse është hartuar ky ligj. Pra, për mos me e përdor Amerikën si një vend ku riciklohen paratë që janë vjedhur popujt vetë varfër. Ky ka qenë synimi kryesor i ligjit dhe Berisha është një ndër shumë zyrtarë të tjerë në botë, të cilët janë shpenguar. Sa ndikim do ketë kjo në politikën korrente në Tiranë? Kjo vlen për të parë. Se kjo është ajo që po thoya edhe pak më sipër. Kjo është soft power.
Unë do doja që në momentin që merret një vendim i tillë, çon një sinjal që ky person nuk duhet votohet më, pra nuk duhet ketë më mbështetës. Në momentin që ky person vazhdon të ketë mbështetës, atëherë këtu kemi rastin ku influenca e soft power i SHBA-së fillon të bie. Unë shpresoj dhe do doja që të ketë influencë, siç do doja që të kishte influencë edhe denoncimi i Tom Doshit, pra i cili është shpallur në ngrata, dhe unë besoj që nuk do duhet ishte votuar. Fakti që ai trefishoi mandatet e tij është një tregus shqetësues për Shqipërinë. Qartë. Ndërkohë tani pritet të nisin, don këtë javë do ketë dhe negociata në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë. Don për par ulen në negociata Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. Ka për të qenë një takim njohës, apo kur ti prisni do unë që të ndryshoj agendën që ka pasur Prishtina deri tani në këto bisedime? Ky është një konflikt që duhet zgjidhë. Duhet zgjidhë për t'i dhënë paqe Kosovës, për t'i dhënë paqe Balkanit, po edhe për të lënë më pak arsye për influencën e Rusisë në Balkan, apo në gjithë Evropën. Dhe shpesh Rusia është përpjekur të shfrytëzojë këto çara në këto konflikte midis shteteve. A do t'ja dalë Albin Kurti që të bëjë lëshime të cilat në një farë mënyrë çojnë drejt zgjidhjes? Të duhet parë. Sepse mos harroni që është pozitë shumë vështirë për Albin Kurti, është një njeri që ka ardhur në pushtet për faktin që nuk ndryshon. Pra njerëzit e kanë votuar për faktin që ky është konsistent me gjërat që thotë dhe bën. Të duhet parë, po siç thash, tashmë, ndryshe nga që ishte më parë, Kosova ka në krahun e vet Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra ka një president jo vetëm të mirë informuar, por dhe të interesuar që ky konflikt të zgjidhet. Po sarrën që nuk është vetëm dorë të Albin Kurti, është në dorë të Serbisë, e cila gjithashtu ka një lidhje me Rusinë, ka një influencë nga Rusia, dhe mos harroni që shpesh politikanët bëhen viktima të diskursit vet. Bëhen viktima të votuesve dhe të mbështetësve të vet, sepse nëse le të themi Vučići ka ardhur në pushtet duke artikuluar disa teza caktuara nacionaliste, e ka shumë vështirë që të qëndrojnë politik duke i tradhtuar ato. Nga ana tjetër nuk mund të vendosësh një marrëveshje me palën tjetër nëse nuk lëshon diçka. Mos harroni që është vrarë një president. Kryeministër. Ka vrarë dhe mbretër. Po, kisha për zorën. Po, okay, të falenderoj shumë për intervistën. Një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do kthehemi sërish në pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni. Publicitet. Rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt. E ftuara e tretë dhe fundit për emisionin e sotëm është deputetja e Partisë Demokratike, deputetja e zgjedhur zonja Albana Vokshi. Mirëmbrëma zonjë, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Kam filluar të flasim për procesin zgjedhor që patët dje dhe u kontestua nga të tre rivalet e zotit Basha. A mendoni se don jeni duke i dhënë argumenta kundërshtarëve tuaj politik se ju kërkoni zgjedhje të ndershme në rang vendi ndërkohë që brenda Partisë Demokratike don akuzoheni për manipulim? Ju tha që është kontestuar si proces, nuk ka asnjë provë, nuk ka as edhe një ankesë zyrtare. Të paktën në komisionin zgjedhor asgjë nuk ka ardhur zyrtarisht. Ne sot kemi hapur dhe gjitha kutitë, kemi parë materiale zgjedhore. Të gjithë vëzhguesit, jo vetëm komisionerët e Partisë Demokratike, po edhe të gjithë vëzhguesit përfaqësues të kandidatëve, të katër kandidatëve në komisionin zgjedhore, nuk kanë pasur asnjë ankesë, përveç një rasti në Pogradec, i cili ishte njëri prej komisionerëve, nëse nuk gaboj, zonjës Hargji, i cili theksonte merakun e votuesve që kërkonin të votonin vetëm me kartë identiteti dhe nuk i jepej mundësia për të votuar pa kartën e antarësisë së Partisë Demokratike. Pra, ka pasur kontestime? Ku janë provat? Për çfarë është kontestuar? Sepse nuk mund të hedhësh pretendimet e tyre. Do të thonë që pa dorë pretendimet. Një kohë
fare minimale për të bërë fushat, vetëm 3 javë. A mendoni se nuk ishte data 25 prill momenti i duhur për të bërë zgjedhjet për kryetarin e ri? 13 qershor, po thoni. Po, 13 qershor, më falni. 13 qershor. Nëse ju e mbani mend, nëse kthehemi 4 vite përpara, ka pasur vetëm 2 javë fushat për kryetar të Partisë Demokratike. Në këtë fushat u vendos që të zgjerohej ky afat, pra të ishin 3 javë. Dua t'ju kujtoj që mbledhja e kryesisë është mbajtur edhe në prezencë të dy kandidatëve, okay, të zotit Lulzim Basha, por edhe të zotit Fatbart Kadili, i cili nuk e ka ngritur një pretendim të tillë në mbledhjen e kryesisë të Partisë Demokratike. Pra, është konsideruar nga zoti Kadili si një afat i mjaftueshëm, për më tepër që është 3 javë dhe jo 2 javë siç ishte para 4 vitesh. Pra, është një pretendim që unë gjykoj nuk qëndron, është bërë llogaria se sa kohë merr sa kohë marrin takimet në çdo në nivel qarku apo në nivel dege. Dhe është lënë mjaftueshëm kohë për të gjithë kandidatët, sikurse zoti Basha pati kohë mjaftueshëm për të takuar çdo deg, ka takuar çdo deg në 3 javë, kishte kohë të mjaftueshme, por më tepër që udhëzimi ashtu sikurse infrastruktura ishte e barabartë, në udhëzim ishte theksuar madje kjo pjesë. Don tre rivalët e zotit Basha thonë doon që nuk kishin listat e antarësisë. Askush nuk i ka pasur listat, as zoti Basha nuk i ka pasur listat, sepse në momentin që është bërë mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, është ngrirë i gjithë databazi i antarësisë. Kjo për arsyeën e vetme se ka shumë antar të Partisë Demokratike, të cilët nuk duan që t'ju publikohet emre, sepse ju e dini se çfarë e para sepse është pjesë e të dhënave personale që mbrohen me ligj, edhe përkatësia politike, por nga ana tjetër ju e dini edhe represionin apo shantazhin që ushtrohet, është ushtruar për vitesh tashmë, por që edhe që vazhdon të ushtrohet ndaj çdo kujt që mësohet që është antar apo simpatizant i Partisë Demokratike. Pra është një vendim i cili është diskutuar jo pak, por është diskutuar me orë edhe në mbledhjen e kryesisë për punën e listave. Asnjëri prej kandidatëve nuk i ka pasur listat. Gjithkush është lejuar dhe jo vetëm është lejuar, por strukturat e Partisë Demokratike të çdo dege kanë qenë të orientuara, të udhëzuara nga udhëzimi i cili është miratuar në kryesinë e Partisë Demokratike, por edhe nga gjitha udhëzimet që kanë dalë nga Komisioni Zgjedhor, antares së cilës unë jam, apo edhe nga zyra e organizimit të Partisë Demokratike, çdo degë është kërkuar që në mënyrë të barabartë të organizojnë takimet dhe të vënë në dispozicion infrastrukturën e nevojshme, të bëjnë njoftime tek antarësia për takimet e çdo kandidati në mënyrë të njëjtë. Unë kam parë që në çdo deg ka pasur njoftime njësoj, si për zotin Basha, edhe për zotin Kadili, dhe për zonjën Hargji, apo për zotin Agron Sheaj në Facebook, apo njoftime që i janë dërguar të gjithë antarësisë për takimet që do zhvillonin se cili prej kandidatëve në degët e tyre. Jo vetëm kaq, por në udhëzim është përcaktuar fare qartë që nëse zoti Basha do përdorte infrastrukturën e Partisë Demokratike, e njëjta infrastrukturë i vjen në dispozicion gjithsecilit prej kandidatëve. Selia e partisë, salla e konferencave, njoftimet në media dhe çdo gjë tjetër ka qenë në dispozicion të secilit prej kandidatëve. Nëse zoti Basha do përdorte makinën e Partisë Demokratike, gjithsecili prej kandidatëve kishte të drejtën të përdorte makinë dhe shofer që do i vije në dispozicion nga administrata e Partisë Demokratike. Pra dhe infrastruktura ka qenë në dispozicion në mënyrë të barabartë për gjithsecilin kandidat. Po ndërkohë don një tjetër akuzë që i bëhet zotit Basha është don dhe organizatorëve të zgjedhjeve është që listat janë hequr, don janë e para njërë nga 100.000 antarë u bën 75.000. 75.000. Përse? Listat kanë pasur 100 dhe sa mi antarë. Kemi kaluar, jo tani, nuk janë hequr tani, në momentin që ne flasin, apo për fushatën që ne flasin. Kam parë në rrjetet sociale, nën kryetarin e Shkodrës, që thoshte nuk kisha emrin në listë,
ish deputeten dhe ish antaren e kryesisë zonjën Përnaska. Po, edhe do ju sqaroj domethënë. Disa personazhe të tjerë publik doon që të njohur që nuk kanë pasur nuk kanë pasur emrin. Ajo që ka ndodhur është një proces, është work in progress. Lista e Partisë Demokratike, antarësisë së Partisë Demokratike, është një listë e cila updatohet, përmirësohet në mënyrë të vijueshme, sepse ka antarë të Partisë Demokratike që largohen, janë emigrant për një kohë relativisht të gjatë ose përfare ato largohen, nuk kemi asnjë informacion, asnjë të dhënë, pra apo antarë të Partisë Demokratike, të cilët nuk angazhohen. Për shembull, Albana nuk angazhohet për një kohë të gjatë, nuk kemi asnjë informacion për Albanën, nuk dim si ta kontaktojmë. Apo Ilir, nuk dim si ta kontaktojmë, nuk kemi as numrin e telefonit. Këto dalin si antarësi jo aktive. Nuk marrin pjesë në fushata, nuk marrin pjesë në jetën opozitare apo opozitare të Partisë Demokratike, qoftë në aktivitete politike apo në protesta apo në çdo lloj aktiviteti. Pra, kemi një antarësi që është aktive. Dhe kemi një antarësi për të cilën neve nuk disponojmë asnjë lloj informacioni. Po, dhe pjesa jo aktive sigurisht është hequr këtë herë nga listat që janë printuar dhe janë vënë në dispozicion për të votuar ditën e djeshme, por gjithsecili që ka pasur një kartë antarësie të Partisë Demokratike dhe kryetari dhe sekretari, pra strukturat e Partisë Demokratike, e vërtetonin që Albana ka qenë antare e Partisë Demokratike. Kjo është një kartë e vlefshme, së bashku me kartën e identitetit, janë lejuar që të votojnë. Askush nuk është penguar, askujt nuk i është mohuar e drejta e votës. Kushdo që ka pasur një kartë antarësimit Partisë Demokratike, ka pasur të drejtën, një është dhënë e drejta për të votuar. Nëse zonja Përnaska ka qenë antare, unë e kam pasur kolege, e kam i kesh, ka pasur do të kishte një kartë të Partisë Demokratike, ajo mund të ketë vite që nuk është aktivizuar, unë këtë nuk e di në degën për kacë, por nëse do kishte pasur kartën e antarësisë së Partisë Demokratike, do kishte votuar, pa tjetër, që do ishte lejuar që të votoj. Edhe zotin Ishani ngriti një pretendim të tilë, por emri i tij ishte në listë, apo jo? Sepse ishte kryetar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Sigurisht që ka shkuar, ka votuar, është lejuar dhe gjithkusht që ka pa, nuk i është mohuar e drejta e votimit. Askujt që është antarësuar një herë dhe ka një dokument identifikimi si antar i Partisë Demokratike. Kjo është bërë në konsensus të plotë, jo vetëm të komisionerëve që ishin pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, por edhe të çdo vëzhguesi përfaqësues të kandidatëve. Nuk ka asnjë, kemi hap, unë e theksova edhe më parë, nuk ka asnjë ankesë nga asnjë vëzhgues. Pra këto pretendime që ngrihen mbi bazën e kujt informacioni ka ardhur, ku ne kemi hapur çdo material zgjedhor dhe nuk ka asnjë pretendim nga asnjë përfaqësues i kandidatëve. Pra është ndryshe realiteti brenda kutive të votimit. Dhe ndryshe ato që hidhen për konsum publik, për të bërë pjesë një proces i cili vendimet e të cilit komisionit janë marrë jo vetëm me konsensus të plot të gjithë antarëve të komisionit, por dhe gjithë vëzhguesve përfaqësuesve të çdo kandidati pranë komisionit zgjedhor të Partisë Demokratike. Madje ne kemi të kaluar çdo afat, kemi të kaluar çdo procedurë për të akomoduar çdo kërkesë. Ju keni ishit antare e komisionit? Unë kam qënë antare e komisionit zgjedhor. Ankesa janë paraqitur? Asnjë, zero. Ka pasur dje një situatë në degë nëmër 5, të cilër unë e kam trajtuar personalisht për njërën prej vëzhguesve, përfaqësuese të zotit Agron Shehaj, e cila kishte shkelur në mënyrë të vijueshme që në hapje të procesit zgjedhor kishte shkelur rregulloren, udhëzimet, procedurat e një procesi votimi normal. Kishte fotografuar, kishte filmuar, kishte ndërhyr, kishte marrë një flet votimi tek personat që po votonin, apo kishte merrte shkruante emër mbi emër, numër telefoni dhe ja dërgonte, nuk e di se kujt ja dërgonte, pra të gjitha që ishin të ndaluara, janë të ndaluara në një proces normal dhe njëjtë edhe në një proces votimi të Partisë Demokratike. Unë kam vajtur vetë, si e dërguar nga Komisioni Zgjedhor, ishte një situatë jo e pëlqyeshme, pasi zonja në fjalë kishte bllokuar shkallët,
po bënte debat me gjithë komshit, sepse ishte marrë vendim, komisioni kishte marrë vendim që të përjashtohej. Kishte bllokuar shkallët, po bënte debat me gjithë komshit e pallatit. Pra ishte përtej, kishte dalë përtej zyrës së Partisë Demokratike ku po zhvilloheshin zgjedhjet, e kam marrë për kafe, jemi e kam qetësuar sepse e kam i kesh. Procesi pastaj ka vijuar dhe kjo zonjë është zëvendësuar nga një zonjush, Barbara Doda, po nga Agron Shehaj, nga kandidati Agron Shehaj. Pra, kjo ka qenë situata. Ka pasur dhe një pretendim tjetër nga Zoti Kapri si përfaqësues i Zotit Shehaj, ka dërguar disa emra të disa votuesve, pretendimi tyre ishte që kishin votuar dy herë, kishin votuar dhe në Sarandë, edhe në Gjirokastër, ose kishin votuar edhe në Sarandë dhe në Vlorë. Me një herë kemi kontaktuar degët për kacë, për të verifikuar nëse ishte i vërtet një pretendim i tillë. Një pretendim i tillë nuk qëndronte, të gjithë personat kishin votuar në Sarandë, por nuk figuronin si votues në degët e tjera që pretendoi. Pra, çdo pretendim është marrë parasysh nga komisioni, ose kemi dërguar përfaqësues në degët përkatëse që është kritur pretendimi, ose jemi lidhur me strukturat përkatëse dhe... Si shpjegoni faktin që Zoti Berisha nuk e uroi, donë ende nuk e ka uruar Zotin Basha për zgjedhjen? Po kush e di këtë që se ka uruar? Do ishte... Ka në Facebookun e ti, donë ka postime dhe shumë pak të rëndësishme se sa... Unë e takova Zotin Berisha dje, në bazë votimit, pra erdi, votoj, mori pjesë në një proces shumë të rëndësishme, është një ditë shumë e rëndësishme dhe ka qëndruar dy orë me Zotin Basha? Dhe ka qëndruar jo pak, për një kohë shumë të gjatë me Zotin Basha në zyrë. Apo ka pasur dhe tjerë në... Nuk di ta them, këto sepse unë isha në komisionin zgjedhor dhe nuk më lejohe që televizja për një kohë të gjatë, por që kam qënë me Zotin Berisha e kemi shëqëruar, do me thënë, e kam shëqëruar deri në derën e jashme, dhe pëstaj unë jam këthyre në komision, Zotin Berisha ka vijuar më te i takimin me Zotin Basha. Pra, a janë uruar, si janë uruar, këta as kush nuk e di, jam e sigur që Zotin Berisha, unë mendoj që Zotin Berisha e ka uruar Zotin Basha. Ndërkohë, në intervjisën e tij të fundit tha doon që nuk përjashton mundësinë të rikthehet në kryet PD-s. E shikoni të mundur këtë? Unë kam shumë vite, jo vetëm njohje me Zotin Berisha, por unë them që në vitet 90 e pak... Edhe për arsyen e Gjakovës, se të tërkohë. Po edhe për arsyen se të dyja motrat e mia kanë punuar për Zotin Berisha dhe Mimoza ka qenë këshilltare e Zotit Berisha, kur ai ka qenë president, po edhe Vjollca ka qenë gazetarja që mbulonte gjithë aktivitetin e Zotit Berisha kur ai ishte president. Dhe më tej, unë kam qenë më pranë Partisë Demokratike duke punuar, si thuash, pranë Zotit Berisha, pastaj kam qenë pjesë e kabinetit, deputete e tjerë. Ajo që unë di të them nga gjithë eksperienca e punës pranë apo me Zotin Berisha, është që ai është politikani më i sprovuar në Shqipëri. Pra, çdo vendim që Zoti Berisha do merte, është në të drejtën e ti të marri çdo vendim, po çdo vendim që ai do të merte, do e merte në dobi të Partisë Demokratike, në dobi dhe jo vetëm të Partisë Demokratike dhe të demokratëve, por në dobi të gjithë qytetarëve të Shqipërisë dhe të vendit. Është momenti i Zotit Basha, apo do në ka hapësirë që të rikthehet Zoti Berisha? Kush do ishte, ose për të vazhduar atë që ju thatë, kush do ishte më e mirë për Partinë Demokratike dhe për vendin? Unë mendoj që kjo pyetje nuk qëndronë. Dje janë zhvilluar zgjedhjet në Partinë Demokratike, ku kanë marrë pjesë rreth 54.7, pra rreth 55% e demokratëve, që është një pjesëmarrje kur vjen direkt edhe mbas zgjedhjeve të 25 prillit, ku është bërë një kasaphan, një masakër elektorale, ku shumë demokratë ndihen të zgënjur, sepse çdo gjë ju tregonte, ju thoshte që ishte ndryshimi ai që do votojë në datë 25 prill, por pjesëmarrja ka qenë fantastike.
kishte radhë të gjata në pothuajse në të gjitha qendrat e votimit dhe vota mbi 80% për zotin Luzi Basha tregon vullnetin e sovranit demokrat. Mbi 80% dëshmon që të gjithë demokratët ose pothuajse pjesa mbi 80% e demokratëve duan të vazhdojnë të jenë të bashkuar në leadershipin e Luzi Bashës, të vazhdojnë projektet e nisura, sfidat e nisura, betejat e nisura me Luzin Bashën, sigurisht betejat janë dhe sfidat janë shumë të mëdha, ato që na presin, sidomos mas 25 prillit, për rrëzimin e këtij regjimi, sepse jemi në një regjim. Këtë duhet ta pranoj gjithkusht, jemi në një regjim dhe për rikthimin e votës së lirë dhe të ndershme. Pra unë nuk gjykoj që qëndron pyetja kush është, kush duhet zoti Basha një ditë mbas zgjedhjet me 80% nga demokratët, apo duhet zoti Berisha. Zoti Berisha ka vendin e tij, do ta ketë gjithnjë vendin e tij në Partinë Demokratike, dhe është një vend është një vend dhe një rol shumë i rëndësishëm që ai ka luajtur dhe luan, dhe sigurisht unë, ti dhe gjithë qytetarët shqiptar e dim që zoti Berisha tashmë është një institucion, pavarësisht se në opozitë, pavarësisht se nuk merr pjesë aktive në jetën, në strukturat e Partisë Demokratike, është një institucion i cili ka denoncuar raste të pafund korrupsioni, të krimit të organizuar dhe që kanë rezultuar të vërteta. Zgjedhjet e djeshme në parti, a e kaluan e te kaluan traumën që u krijua në PD pas 25 prillit? Unë personalisht jam shumë e kënaqur me, jo vetëm me ecurinë e procesit, pavarësisht asaj çka pretendohet që që u hodh për retorik, për konsum publik, që procesi nuk ka garantuar standardet. Unë dhe gjithë kolegët e mi jemi munduar dhe kemi garantuar standardet më të larta demokratike. Dhe unë, ajo që unë mund themë është që dita e djeshme ishe një ditë e rëndësishme jo vetëm për demokratët, po ishe një ditë e rëndësishme për gjithë qytetarë e shqiptarë. Ne tregojmë që jemi ndryshe nga Edi Rama, ne tregojmë që jemi ndryshe nga Partia Socialiste ku nuk ka garë, për sa e vitesh nuk ka garë në Partinë Socialiste. Në ndërkohë, po nuk ka rëndësi, sigurisht që fituesi duhet futet në garë, pse jo? Pse ka zgjedhur modelin Edi Rama që me që fiton unë nuk futem në garë? Jo gjithë vendet e tjera, vendet e Bashkimit Evropian nuk e kanë këtë model. Po ka zgjedhur një model që të mos ketë garë, për të mos thënë pastaj që Edi Rama është armiku zgjedhjeve të lira, është armiku më i madh i zgjedhjeve të lira. Po të marrim, është armiku i zgjedhjeve të lira, sepse ju thoni të gjitha zgjedhjet që janë organizuar nga Edi Rama kanë pasur probleme. Raporti paraprak i OSB Odirit doni konsideron këto i certifikoi këto. Nuk i ka certifikuar. Pritet përshëndetje edhe nga sekretari Kurime dhe nga sekretari Amerikani i Shtetit. Nëse flasim, janë dy gjëra të ndryshme. Nëse flasim për ambasadorët, ndonjë ambasador që i kanë përshëndetur është tjetër gjë, por raporti paraprak është tjetër gjë. Por edhe ambasadorët thonë që neve do presim raportin final të OSBE Odirit. Por ajo që unë do doja ti referohesh, raporti paraprak të OSBE Odirit, unë kam qenë vetë pjesë e disa misioneve të OSBE Odirit në zgjedhjet e disa vendeve të ndryshme. Jo vetëm kam qenë dhe në Amerikë, por kam qenë edhe në disa vende të tjera. Por kam parë edhe raportet që ka hartuar OSBE Odirit mbas zgjedhjeve qoftë lokale apo parlamentare dhe të vendeve të rajonit. Në asnjërin prej raporteve, qoftë paraprake apo finalit të OSBE Odir, po i referohem vendeve të rajonit, edhe për ngjashmërinë të situatës apo të zhvillimeve politike në disa prej tyre, asnjëherë nuk është përmendur kufiri apo mungesa e kufirit midis partisë dhe shtetit. Hera parë. Pra, OSBE Odiri apo drejtuesja e misionit OSBE Odirit e ka theksuar fare qartë që për te vjedhjes së votës, për te presionit, problemi më i madh i hasur për zgjedhjet në Shqipëri janë mungesa e dallimit midis partisë dhe shtetit. Ku e kemi hasur këtë? Unë personalisht kam qenë e caktuar drejtuese politike në degët 9 dhe degët 11 dhe do t'jap disa raste shumë konkrete. Se me çfarë jam ndeshur unë në fushatën që kam drejtuar në dy njësitë e mia, që kam drejtuar dy njësinë në Tiranë.
Unë nuk kisha përballë një konkurente politike. Përballë meje ishte ministrja e shëndetësisë, Ogerta Manasiliu, dhe në Laprak ishte Ulsi Manja. Nuk ishin individ kandidat të ardhur nga një forcë politike me një program politik. Jo. Asnjëherë, asnjë ditë, as Ogerta Manasiliu, as Ulsi Manja nuk kanë thënë një alternativë se çfarë do bënte ndryshe Partia Socialiste. Mbas zgjedhjeve të 25 prillit, ajo që un kam hasur në mënyrë të përditshme ka qenë gjithë Ministria e Shëndetësisë, gjithë institucionet e varësisë, patronazhista, të cilët merrin në patronazh, kanë marrë në patronazh vetëm në degën 9, patronazhistët e Ogerta Manasiliu, që nuk kanë të bëjnë në fakt me militantët e Partisë Socialiste. Jo, janë drejtus, janë shefa, janë drejtus të lartë të administratës, së Ogerta Manasiliu, të Bashkisë Tiranë, të Artan Lames, e kështu me radhë të gjithë institucioneve, janë shefa, janë mjek, janë mësues, të cilët merrin në patronazh mira votues në degën 9 apo në degën 11. A e dini ju, se unë kam bërë, sigurisht edhe ju e keni listën e patronazhistëve, që shkrimi më i madh zgjedhor i hasur ndonjëherë dhe spaku ende nuk ka lëvizur për të hetuar këtë krim zgjedhor. Drejtoresha e Akshit sot duhet ishte në burg që ka vjedhur dhënat e mia, dhënat e tua. Atë nuk e dim dom se kanë dalë nga Akshi apo jo, sepse ajo database ton që është krijuar ka dalë nga Akshi dhe kjo është e sigurt. Ka dalë nga Akshi dhe kjo është e sigurt. Ta hetoi prokuroria. Po kur pa e hetuar, prokuroria ta hetoi sepse hetohet fare lehtë, Ilir, dhe ju e dini shumë mirë. Janë gjithë institucionet që kanë furnizuar Akshin dhe sistemin e IL-Benia, sidomos gjatë kohës së Covidit. Ato dinë gjurmë. Ato sigurisht që ka gjurmë. Sigurisht që ka gjurmë. Tek IL-Benia aty nuk mbahen, nuk mbahet as emaili im, as numri im i celularit. Mbahen të gjithë, janë aty. Po. Janë aty. Janë shpëndar tabelat e Akshit. Janë shpëndar tabelat e Akshit. Unë di se çfarë ka Ilir Babaramo si ku banon, çfarë rrogë merr, ku e merr, çfarë nipti ka, check-up-i, sëmundjet, dhe çdo informacion të përveç kartës identitetit, se numri i kartës identitetit është gjëja më nuk është e parancishme, sepse është një dhënë që mbrohet me ligj, por çdo të dhënë tjetër unë e kam aty. Unë e kam, jo unë, e ka Ogerta Manasiliu. Dhe nëpërmjet kësaj liste të patronazhistëve, dhe unë po dua të tregoj se unë nuk kam bërë fushat me kundërshtar politik. Jo, kam bërë fushat me një ministre, me gjithë institucionet të vëna në dispozicion, me punësimet elektorale, asfalti elektorale, legalizimet elektorale, me paratë që i jepeshin në dorë, plus bandat, krimit dhe çdo gjë tjetër. Sa herë kemi njoftuar policinë, nuk ka reaguar për të kapur ato që shisnin e blinin vota, po përkundrazi ka penguar personat që i njoftonin. Keni database antarësie. Database-i keni dhe ju don, edhe don sepse gjitha partitë e mëdha ka një database. Database-i jon ka vetëm një numër telefoni vetëm për informacion që të thritet. Por database-i i Partisë Socialiste, i Edi Ramos, Ogerta Manasiliut, ka çdo gjë. A i më shfutur në shpi mua. Patronazhisti di fare mirë. Çfarë smundje kam unë, çfarë problemi kam unë, nëse kam dim ekonomike i shkuar i ka thënë, unë do t'jap kaq para, nëse kam nevojë sepse janë aty komentet, tek shtëpia e Albana Vokshit janë 6 persona, njëri për tyre kërkon punë, të kontaktohet. Në këtë familje është bërë legalizimi në Finlandat, të kontaktohet sepse na duhen votat, na jep edhe informacion për gjithë shkallën. Kjo zonjë ishte një koment tjetër për njërën prej zonjave, dhe ky është një koment që mua më vjen rënd, ta them, sepse është shumë i dhimbshëm për njërën prej zonjave, votuese, thotë që është me pampers, është smur, sepse është në dializ, po neve do ta marrim zvarr për ta çuar për të votuar. Pra, është një database i frikshëm. Është kriminale kjo që ka bërë Edi Rama, e vënë në dispozicion të gjitha shtabeve të Ogerta Manasiliu dhe Ulsi Manjës. Pra, çdo kush që është përfshirë në këtë aktivitet kriminal, duhet të shkoj para drejtësisë. Çfarë qasje do keni me parlamentin e ri? Do t'i njihni, do t'a njihni, dhe si do qasjeni ndaj tij?
Ashtu sikur se edhe kryetari i zgjedhur i Partisë Demokratike ka bërë të qartë, ne nuk e njohim rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit, pasi ajo çka është evidentuar edhe prej pak fakteve që unë përmenda, sepse ka fakte të tjera, ndryshimi i kushtetutës, i kodit elektoral, fleta e votimit, bllokimi i kufijve etj., të cilat ndikuan në devijimin e vullnetit të qytetarëve shqiptar. Pra, është një rezultat që ne nuk e njohim, kemi ndërmarrë çdo hap institucional, jo vetëm për të çuar, kemi mbi 40 kallëzime në SPAK, unë personalisht kam bërë disa prej tyre që kam dorëzuar personalisht në SPAK për krimin elektoral, por edhe në KQZ, edhe në prokuroritë e tekme. Rama ju thotë donë që propozoni një emër presidenti, ose hajdeni të ndryshojmë kushtetutën bashkë, ose të ndryshojmë kodin zgjedhor në rrethana të tilla, si do vetëm? Asnjë negociat nuk mund bëhet dhe nuk do bëhet me Edi Ramon, për aq kohë sa nuk kemi një zbardhje të masakrës elektorale të 25 prillit. Për sa i përket parlamentit, të gjithë bijem dakord që ai është një parlament ilegjitim, me deputet të cilët kanë ardhur, dhjetra për tyre kanë ardhur ose me mbështetjen e botës së krimit, ose nga devijimi për shkak të politikave të ndryshme, apo për shkak të atyre çka unë përmenda pak më lartë. Në për llogaritjen që neve kemi bërë, janë dhjetra deputet të cilët për shkak të çdo vendimi që ka marrë Edi Rama dhe institucionet në varësi të tillë, janë dhjetra deputet të cilët janë me vota të vullnetit të devijuar të qytetarëve shqiptarë. Falenderoj shumë për interesin. Faleminderit juve. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë të gjithëve.